Zoti Koç, vetëm një moment. Ndërkaq në ekran po shohim se si është reflektuar ajo që ka ndodhur në parlament në mediat ndërkombëtare. Kanë qenë faqet e para të The Guardian, Washington Post, Associated Press, Corriere TV, Sky News, që i kanë patur në faqen e parë të tyre, këtë që ka ndodhur në parlament. Opozita ka qenë e ekzaltuar duke qenë duke thënë kemi korrur një sukses. Jo, kam një pyetje për lavdrimin këtu. Jemi në kushtet ku PR-i opozitës ka mundur PR-in e Ramës, apo ky është një PR i keq për të gjithë, lavdrim? Unë mendoj që ndërkombëtarët kanë reaguar direkt pas publikimit të lajmit në BBC dhe është marrë nga të gjitha mediat e tjera ndërkombëtare, sepse ka deportuar në opinionin e tyre publik dhe si pasoj, ata kanë përgjegjësi për të lënë dhe gjurëm që kanë reaguar në raport me këtë çështje dhe me këtë ngjarje. Ka korrur fitore PR-i opozitës këtu. Reagimi nuk ishte për të largojë, ëh? Por, ndërkombëtarët nuk është se them nuk kanë ndryshuar qendrim në raport me opozitën apo me majorancën, ta themi të qartë, edhe nga deklaratat nuk ka ndonjë ndryshim nga ecuria e deklaratave të mëparshme. Ata i qëndrojnë, si them, deklaratave dhe vendimeve për non gratat, i qëndrojnë, pra nuk përmendin pjesët e opozitës. Mos u fut tek të ndihmosh Petro në lavdërim në këtë drejtim, se Petro e ka qeftë të se atje do të jetë. Ku thonë Petro, a Partia Socialiste, duan që ta fokusojnë aty gjithë luftën e opozitës. Nuk ka lidhje fare. Kjo ndërkombëtarët në Shqipëri opozitës nuk ka lidhje fare. Drejtësia bën punën e vet dhe deputetët bëjnë punën e tyre. 50 deputet nuk mund të quhen paramilitar. 50 deputet që kanë dalë nga lista 25.2021, nuk janë që të gjithë, të 50 jemi që të gjithë aty me të njëjtin qendrim. Dhe pavarësisht veprimeve. Dhe përgjithsisht, guerrillasit, të paktën nga teoria, nuk para i nështrohen procesit të zgjedhjeve, të lira dhe të ndershme. Ata marrin pushkën, dalin malit dhe imponohen në këtë mënyrë. Pra paramilitarët e kësha fjallës, se është sinonimet. Pra s'ka lidhje me neve ajo pjesë. Pra s'jam paramilitarë, po thua Gerti. Gjise si, kjo është vetëm për të bërë diversion, gjithmonë. Doja të thoja për të qka, Zoti Baqi, që ndërkombëtarët nuk e trajtojnë parlamentin e Shqipërisë dhe popullin si minoren, që duhet ndërhyjnë për çdo gjë dhe për çdo flakë që i dhe në parlament. Ata kanë investuar, apo kanë ndihmuar Shqipërinë me reformën ndritësim, me ngritjen e spakut që institucionet shqiptare të funksionojnë, po ashtu me parlamentin, kanë investuar në parlamentin shqiptar, në trajnimin e deputetve, në vizitat që bënë me kolegët e tyre në Europë. Pra, ata në një farë mënyre kanë ndihmuar Shqipërinë që të bëhet adulte dhe rritur në raport me shoqërinë ku janë apo ku duan të shkojnë në Bashkimin Evropian. Tani, kur ndodhin këto situatat me zjarr, me situata piroteknike, dëshira edhe për të përgjigjur pyetjes së Erlës është për të tërhequr vëmendjen. Dohon, zjarri është një element për të tërhequr. Dhe ka ndalë, këtë po them, ka fitor, ka korrur sukses PR-i opozitës? Ka një tërhequr vëmendjen ndaj tyre, por, si them, zgjidhjen do t'a japin vetë aktorët në parlament, pra majoranca dhe opozita, kushdo qoftë opozita brenda parlamentit, dhe normalisht që nga ana e Partisë Socialiste duhet të kishte një farë tolerancë ndaj komisioneve. Mund të kundërshtoj me një argument, dhe në fakt është një kundërshtim plus një pyetje. Unë mendoj që në përmasën që është konsumuar tashmë tymi dhe flaka, pra ajo që legjitimon ndoshta dikët përdorje epitetet e tipit që kemi një grup paramilitarësh dhe jo parlamentarësh në kuvend, mendoj që rruga e drejtë do të ishte që në gjykatën kushtetuese një grup deputetësh që legjitimohen për këtë çështje të depozitojnë një ankim lidhur me atë që përbën shkelje të 977 paragrafi 2 të kushtetutës dhe të kërkohet që me urgjencë gjykata kushtetuese që bën interpretimin e drejtës kushtetuese të vlerësojë nëse ka shkelje të drejtës kushtetuese në mosnjohjen karshi opozitës të kërkesave të saj. Po, pra, se nuk shkoni në gjykatën kushtetuese. E kjo është, a keni shkuar në gjykatën kushtetuese? Ja, po ju përgjigjemore, parlamentari, ju e dini mirë që ka pasur një komision hetimor për inceneratorët, ku kanë shkuar kryeministri, kryebashkiaku Veliaj, ish zëvendës kryeministri që është në arati, aktualisht kolegu i zotit Koçi, akoma në Partinë Socialiste, dhe kur shkuan në parlament, votuan dy raporte. Deputetet e zotit Berisha bashkuan votët me Partinë Socialiste për të rrëzuar Komisionin Tabaku dhe raportin Tabaku. Pra nuk janë vetëm, ajo është një shashkë e madhe që janë komisionet hetimore, problemi dhe kauza e vështirë e opozitës. Nuk është aty. Çështja nuk është aty. Ajo përdoret si Carlos Belli, ishte kjo opozitë që bëri protest kur u bë samiti i BE-s në Tiranë. Më falni, për ta sjell pak diskutimin. Nuk është se kjo ishte, apo se mbaj më mirë. Nuk e mbaj më shumë ti, po ishte protesta, jo. Po ishte tërheqje vëmendje
të ndërkombëtarëve dhe s'kemi bërë fare gabim, kemi bërë shumë mirë.